Mbipesha është një problem për gjithë botën, është telasha e cila është përcjellur në gjitha shtetet dhe si duket tashmë edhe në Kosovë është një problem. Megjithatë ne do të flasim për mbipeshën, do të flasim për mënyrën se si njerëzit do të mund të formsojnë trupin e tyre, do të mund të shkojnë në palestër, e që sigurisht është një ide e vështirë për të konceptuar apo jo, sidomos për njerëzit si puna ime që as nuk i shkon në përmend të konsiderojnë të shkojnë palestër. Por tashmë është ndoshta më lehtë sepse është një ekip i trajnerëve të fitnessit, të cilët vetë se kanë një webfaqe përmes së cilës do të mund t'ju japin këshilla, por gjithsesi edhe që do të mund t'i kontaktoni për të folur se si janë mënyrat më të lehta, më të mira për të formësuar trupin apo për t'u transformuar. Unë studio kam pikërisht dy mysafir për të folur për këtë çështje. Dhe ata kanë edhe një webfaqe që është transformohu.com. Leonard Nikaqi, trajner fitnesi, mirëseerdhe. Dhe Artur Berisha, po kështu trajner fitnesi, mirëseerdhe. Mirëseerdhe. Por e thash këtë në fillim, webfaqja është një ide ndoshta më ndryshe, shumë ndryshe nga se si deri më tash kanë kontaktuar të interesuarit për të pasur forma trupore, është dashur të shkojnë në fitness, në gym, por tash edhe përmes internetit. Po, do më thonë transformohu.com është platforma e parë në gjuhën Shqipe e cila shërben do më thonë saj për këtë fitnessit edhe sportit të dyjave. Edhe është një webfaqe, po ashtu e kemi edhe faqet në Facebook, ku konsumatorët ose të interesuarit mund të na kontaktojnë përmes të dyjave. Edhe ne ofrojmë do më thonë shërbime të ndryshme, disa prej shërbimeve, shumica shërbimeve në fakt janë këshilla falas, na shkruajnë njerëz ndryshëm në transformohu se çka duhet të bëjmë, si duhet të bëjmë, çka duhet të konsumojmë apo të mos konsumojmë. Por kemi edhe domethënë paketat të ndryshme, si për shembull që janë paketat e trajnerëve për ata të cilët duan ta marrin pak më seriozisht shëndetin e vet më së pari, edhe mbi peshën e vet ose nën peshën e vet, sepse ne kemi edhe të tillë që duan me shtu peshë. Ata mund të na kontaktojnë domethënë përmes transformohu.com edhe ne ofrojmë gjitha paketat që janë për momentin që gjendet në treg sa i përket transformimit edhe fitnessit. Për shembull, paketa e trajnerit përfshin dizajnimin e plan programit ushqimor, dizajnimin e plan programit të suplementeve, do më thonë shtesave ushqimore, edhe dizajnimin e ushtrimeve, cilat ushtrime duhet të bëj edhe sa duhet të ushtroj ai person. Do më thonë, këtë rast e marim shembull Loriku vjen te na. Telosha. Edhe pse problem, po pezojmë për hirë të shembullit që vjen te na, edhe na thojmë sa kilogram i kit, masim, edhe çfarë qëllime po don, sa kilogram po don mi hek, e kështu me radhë, edhe ma pas të dizajnojmë këto për qëllimin ton, për specifika tuaja. Edhe duhem me cek se suksesi është i garantum, po që si ti e mban anën tënde, se saj për këtë fitnessit ku na të rrim mi kry, do më thonë kur vim 5-er një me ty një orë në ditë në ambjentet e gjim kësës, aty do më thonë është pjesa ma letë. Pjesa ma e fështirë është kjo pjesa tjetër, ku duhet me umbajt, domethënë ushqimi, gjumi, shëndeti jashtë fitnessit. Kjo duhet jetë shumë e vështirë, kam përshtypjen. A ka probleme me njerëzit të cilët fillojnë treningun, por që nuk janë shumë disiplinuar sa i përket përmbushjes të atyre detyrave që duhet i kryejnë vetë? Po, domethënë që shtatë Leonardi, pjesa më e vështirë nuk është me shku në gjim, pasi që ata të cilët vinë me neve në fitness, na nuk i lojmë me aden mes mikry krejt punë që janë të nevojshme, mikry krejt ushtrimet edhe në kohë të caktume. Po nuk mundesh me shku edhe me unajt të shpia edhe me këqyrë që apo ushqehen, sa herndite po ushqehen edhe sasi të ushqimit. Do më thonë, është pjesa... Ashtë me të shumë nevojshme që tjetë strikt definuar ushqimi? Nuk është qaj strikt, se na i bojmë plan programet cilat janë shumë thjeshta për mimojt. Nuk janë plan programet që shithojmë na Afrikane, që bile ka njerë dhe bojmë hajgare me to, ku ki me hongër vish salat, ose ki me hongër vish kompira, ose diçka që është shumë e fështirë për me mbajt. Dieta tona janë dieta normale, do më thonë heken disa ushqimet cilat janë jo të shëndeshme, vendosin disa ushqimet tjera, mirë po, që është më rëndësishme, është se sasia ushqimit cilin e konsumon, edhe mënyra cilin e konsumon, që ajo e bën dallimin në mes dikuj që hu pesh edhe dikuj që nuk hu pesh. Se na nuk dojmë mi shti njerëzit më ndi undë gjatë ditës, pasi që e dim që krejt që dojmë mu marrë me këtë punë,
kanë edhe punë tjera, nuk mund është ti me shku edhe me operu nëse jeti gazetar këto me barkun e uritun. Do më dhonë në kjo me mujtë me apë 100%. Qëllimi jonë o konë me dizajnu një plan program i cili i ka dy onë. Do më dhonë onën me hum pesh edhe mu një mirë, gjithashtu mu konë plot energjin, punë edhe në aktivitetet tjera. Ashtë e mundur kjo? Po. Ashtë e mundur kemi klienta cilet jënë të e bo, kam pas sukses për shembul, e kemi një shembul është Fisnik Ismaili, deputeti, edhe ai prej 152 kg kur ja ka fillu me punu me neve, tash gjindet në markën e 130 kg, do më thonë i ka vek 22 kg. 129.8, ma preciz. Edhe i ka hub 22 e diçka kg për një kohë që nuk jom bo ende asë 3 mujtë ditë qysh na jemi tu punu zbashku me Fisin. Fisi, do më thonë, është njeri tipik që ka shumë obligime, ka punën në karot, punën si deputet, gjithashtu ka për obligime familjare të tjera, po nanën tjetër i ka hub 22 kg për 3 mujtë ditë. Edhe normal që i ka nejt gati, po nuk do me thonë që është tha si artori që do të me hongër një patate në dite, se kjo do të me qenë një plan i ushqimit i cili është i ushqyshëm, nuk të bënë dam, edhe nuk të lenë me ndajtë unë do me thonë gjatë ditës, po edhe njëjtë në kotë ndimon që me pas energjit mjaftushme, kur shkon fitness për me shty veten edhe me i djeg ato kalorit ekstra që do në marë prej yndyrës së trupit. Fisi është veç një shembul, cilin nuk e mujt me marrë, na kemi edhe shambuj tjerë, klienta tjerë cilet e bojnë për të njëjtë në gjo, që i kanë obligimet e veta për të njëjtë në kohë dhe këndej mundet me i najt gati ushqimit, edhe fitnessit njëjtë në kohë. Arsyeja kryesore që na ja kem njësë transformot, është se kem po që njerëzit nuk din, do me thonë, nuk din, din ose din shumë pak për fitness, edhe krejt qka din është në bazë të me të njime që shtojmë na. Nuk janë kur gjotë bazume në fakte, ka shumë mite cilat na pëmunohem dita ditës, mi thyj të në kohën, me ardhme studime cilat janë ba në shtetet e ndryshme, edhe mi ju tregu që mund është me arrit qëllimet e caktume, nuk ki nevoj me përdor substanca ilegale, pasi që na e dim që këtu shumë shpert i përzin substancat që janë të natyrshme edhe të mira për trupin e njeriut me substancat tjera që janë ilegale edhe që janë dëmshme për trupin e njeriut. Edhe që kjo është një mit shumë i madhë, sidomos te na, pasi që nuk e din dallimin cilat janë shtesat ushqimore ose supplements që shtire. Në përse pikrysh kjo është nevojët pasurit një trejner i cili do të jep instruksione se me qëfar të ushqerë dhe të njëtën kohë si të kryesh ushtrimet. Edhe do me dhonë me kry në atë mënyrë që është shumë e shneshme për ty, që nuk ki me pas probleme masanej, edhe mu konë 100% efikase. Unë duat flasë pak edhe pak më tepër për transformo.com për web faqen, sepse më të vërtet ka informacione për shumë lojet njerëzish që do të donin të kenë qasje e transformoni një farë forme. Por unë, po më duke që parë se ka dhe një aplikacion për telefon mobil. Po, kemi aplikacionin për momentin vetëm në Android, dhe më thonë telefonat që dhe të operojnë sistemin Android. Qëfar aplikacioni është? Aplikacioni është, e tregon, qëllimi kryesor është që nëse ti je në fitness, edhe nuk e ke një trainer personal të azëm, edhe do me pasë që shbohet një ushtrimi gjoksit, ose një ushtrimi durvë, ose i këmve, ose qëfar do. E ki aplikacionin e zgjedh pjesën e trupit, dalin ushtrimet. Kur dalin ushtrimet, e zgjedh cilin ushtrim po do me pasë që shbohet, edhe aty del një video ku mundesh me apo play, del dikush prej transformout.com i cili është të performu ushtrimin aty, edhe njëtën ko është një përshkrim me za se qysh edhe qka duesh me bo për atë ushtrim. Aplikacioni mundin me përdor kush do që ka mobile data, do më thonë megabajt në telefon, ose kush ka wireless, në shumicën e fitnessave në Prishtinë sidomos kanë wireless edhe mundin me uqas drejt për drejt aty me pasë që shbohet një ushtrim. Kjo ka qenë njeri për qëllimeve kryesore të aplikacionit, për gjithashtu mundin me përdor edhe karakteristika tjera në aplikacion, si për shembul mundin me shënu peshen, datën, motivimin e juaj edhe gjitha specifikat e juaj me i rujt në telefon, edhe në bas shembul 2 jave, 3 jave njëjt me bo formën tjetër edhe me pa dalimin se sa kini përparu prej datës caktu me cilin e kini shënu herën e fundit. Gjithashtu këto ushtrime cilat janë në aplikacion gjendën edhe në sajt,
edhe mundin me shku, më thonë, e klikoni tek ushtrimet në transformo.com edhe gjendet forma paka shumë ngjashme, edhe dalin videot e njëta cilat e shpjegojnë se çka mundin, qysh duhet me u bo ato ushtrime cilat juve po ju interesojnë. Gjithashtu jemi duke shtuar ushtrime të tjera, ma të avansuara, pasi që ka nivellet të ndryshme, pra ndaj që edhe ai fillestari, po edhe ai cili është pak ma jo fillestar, po mesatarës e ma i avansu, mundet me hi edhe me pasi që shbohet forma e duhun e një ushtrimit caktum. Edhe tash keme vazhdu me videobloga, ku janë video komplete në tema caktume, edhe sidomos në ushtrime, ku na kemi performu ushtrimet, kemi performu dietën, planin ton, mënyrën na që shkema arrit, motivimet të ndryshme, kome pas, muzikë, edhe gjithë shka tjetër rreth fitnessit, transformo.com është webfaqja, do më dhonë që kam i lidhë fitness dashnit me fitnessin. Sigurisht, por në duat flasë të është pak më tepër edhe me tendencë të shumicës njerëzve, si të mos moshave të reja që momentin e parë që vizitojnë gjim palestrat, tentojnë në të ushtrojnë, provojnë më tepër në ngritje të peshave. Po. Është kjo mënyra e duhur për fitness apo për gjim, apo ndoshta do të ishte më mirë që të kombinohet me vrapimin për shembull? Qërë, pesha, tash ngritja peshave është një mënyrë shumë e duhur nëse e bën në mënyrën e drejtë. Duhur, drejt, do me thonë. Po, mirë po na shpesher dëshirojmë me ngrit pesha të randa edhe e sakrifikojmë formën cilën është duke o bo ushtrimi. Forma është numër një, do me thonë, për me mri me kriju një trup duhur edhe mes me lëndu trupin tënë, duhet me bo ushtrimin formën e duhur edhe në formën sa ma perfekte të mundshme. Mirë po, shumica e njerëzve shkojnë në fitness jo për me bo kry formën e duhur, po për me ngrit peshat e randa, edhe e sakrifikojnë formën njëra ekstreme, do me thonë edhe masanej, vinë mas 2-3 mujve edhe thonë, une nuk po kam sukses. Po normal që nuk kime pas sukses nëse ti nuk jetë u ushtru që shduhet, po që shfolem edhe ma heret, një pjesë shumë e madhe për pas ushtrimeve, është edhe ushqimi që do me thonë e konsumën. Forma e duhur e ushtrimeve, do me thonë, bëhet si pas lojit të ushtrime. Për shamut shumë njerës ka që ushtrojnë shpin edhe e lëndojnë shpinën e tyne të që pesha shumë matë randa. Duhet me që as pesha shumë të leta, se edhe në atë njërë nuk ndërtohet trupi. Se nëse nuk e sfidani trupin tuaj, nuk mundi me kriju muskujt e duhur. Mirë po as me shku me që pesha atë të randa sa mundi mu lëndu edhe me sakrifiku formën. Duhet me gjithë një farmesatare ku ju jeni duke i kryer në regullu shtrimet dhe jeni duke i parë rezultatet. Njerëzit mujnë me na kontaktu neve në zdo kohë, me na pytë për qëfar do, ose në fitness, ku na ushtrojmë, është fitness gjimë kësë, që e falenderojnë shumë, pasi që na ka ndimuar shumë dhe na ka japë përkrahje në rrugën tonë, edhe na përkrah dita ditës në zdo aktivitet që e kemë. Dua të di, a ka mundësi të ndihmoj njerëzve transformo.com atyre që nuk janë të interesuar për arsye të ndryshme që të vizitojnë fitneset apo gym sallat gjithandej Kosovës, por që mendojnë nëse do të kishte mundësi të ushtrimeve në kushte shtëpiake pa pasur nevojë pra të shpenzojnë kohë në palestra. Ne e kemi kapacitetin të ja ndërtojmë programet cilat munden me pas aktivitetet cilat jo do mas dashmërisht kryhen në ambjentet e një sale, palestrit, fitnessit. Po gjithsesi duhet ta kuptojmë që suksesi cilin mund ta kryeni në fitness, ku janë gjitha pajisit edhe është vendi për atë punë, nuk mundet mu krasu me suksesin që e keni në shtëpi, për kjo zdo me thonë që nuk ka sukses edhe kjo tjetra. E kemi kapacitetin që mundet me ju tregu se që si me ndajt gati ushqimit, dietës, me jau caktu ushtrimit cilat mundet me i kry, do me thonë, rrëth shtëpis, ose shambull jo në fitness, po jashtë fitnessit shambull vrapin në gërmi, ose biciklizmin, apo qëfar do tjetër që ju dëshironi. Për këtë arsye, do më thonë, mundem me na kontaktu edhe gjitha ata cilet duan të akën një programi cili nuk përfshin pajisit e fitnessit, por ama duhet të akën parasysh që nuk është e njejtë si me qenë në ambjentet e fitnessit, ku trajneri cili të rinë mi kry edhe të ka dizajnu
programin komplet se qysh do të më u transformu trupi jëtë për me imbri qëllime tua i ka variablat e kontrolume. Dhe më thonë e dinë se sa kalori shemull jetu i djek, sa pesh jetu të që, etjer etjer. Ndërka që kjo në shpe nuk mundet me u kontrolu edhe asë shumë. Edhe një problem për shpe është motivimi, se sa e bën një det, mirë po ditën tjetër ndihesh pak i lodhshëm, edhe thu hajtë se pelo sad, e kur e len një det, masane shumë fështirë është me vazhdu. E ku shkon fitness e din qëllimin ton pse ki shku aty edhe vazhdon me ushtrimet. Sidomos nëse e ki trajnerin me kry e din që nuk ki kam i ik, do t'i kryat. Pra puna trajnerit mund themi se është përpos për instruksione edhe për motivim për t'arrit qëllimin. Po, kjo është një pjesë shumë e rëndësishme të cilin nga një herë klientët nuk e kuptojnë, se mbas një jave, dy jave, tri jave, themi që ki pas progres, po tash po ngec edhe po ki nevoj me shty ende. Trajneri është aty për me të motivu edhe me t'jep përkraje psikike, për me i thy këto barjera dhe me i thy, domethënë, këto blokada që ndodhin gjatë rrugës. Edhe gjithmonë trajneri mundet me e pa ma mirë anën e klientit, se cilat janë limitet e ti dëvërteta. Për shkak se njeriu nuk ka dëshirë shumë edhe ta nxjerr veten jashtë asaj zonës komfortit, edhe të shkojë me atë dhimbjen ta quajmë thojza të fitnessit se duhet më mundu në 70 minuta më shumë ose duhet më qiu 10 kg më tepër. Ndërkësh trajneri domethënë ka aftësinë me gjyku se cilat janë limitet e atij personi, edhe gjithashtu me i ndihmu domethënë me shty, me thy veten, me thy atë limitin e vet që ka i personal. Kjo, përveç që ndihmon në shëndet, kjo është zhvillon edhe karakterin e personit, pasi që kur i then limitet e tua, ndihesh më i fortë. Ajo të ndikon edhe në gjitha sferat e tjera tjetës, e din prej përvojës tonë, e din prej përvojës klientave, shoqërisë, edhe gjitha të në që kanë shku edhe kanë kalu në për këtë proces. Edhe një arsye pse njerëzit nuk shkojnë fitness, shumë e madhe është që nuk e besojnë që mund me hub qatë peshë caktume. Dhe me dhonë, na kem plot klientat cilve na jem të sigur 100% që ata mund me hub nëse i përmbohen planit caktum, pa ata nuk mund me besu që mund me hek që ato 20 kg ose 15 kg. Nuk është let të heqë dorë nga ushqimet favorite? Nuk është let me heqë dorë, po për ata na e bojmë një dit të mujt, për këta personat cilët janë duke hum pesh, o thive cheat day, edhe na dit munësh me pi qa dush, me hongër qa dush, e ki atë 24 orë. Një dit muaj? Po, është e jotja. Pak. Me gjitha të, pytja e fundit është si do të duhej të mbushej mendja njerëzve dëmbel. Që e din se ka nevoj të vizitojnë fitnessin, të ushtrojnë, janë sigur se do t'i bënd të mirë të aplikojnë regulat që do t'i cagon të një trener, por që janë dëmbel. Po, krejt njerëzit janë dëmbel në fillim. Une, që ashtu e shonë, nëse ti ka dëmbel të motivuar, ndoshta dëmbel të pa motivuar. Po do të mja fillu. Me marë qatë guzimin mja fillu. Masanej, kur ja fillan, e shtyn, ndoshta një javë ose dy, është ma fështirë. Mi po, është e vërtetu me shkencëtarisht, që nevojit e 21 dit me kriju një shpërhi të re. Nëse ti më rrinë me shty vetën që ato 21 dit, me bo qëfar do, nuk ka vetëm fitness. Mu marë me fitness, me mësu, më marrë, do më thonë, me biznes, nëse me qëfar do, nëse më rrinë ti gjdo dit me bo për 21 dit, ka më të kryu shprehia, edhe mas aty në 21 ditve, kime pos shumë ma letë, nuk kimi pos ato rezistencat mentale që i ki edhe emocionale me shkum fitness. Se do më thonë, na njerëzit i kem disa rezistenca emocionale me bo që është Leonardo i stane që nuk i kem në comfort zone, që atë zonën e komfortit. Edhe emocionet tua kur s'kanë më konë në kratë tonin për senet që nuk jetë të i bojnë që të momente dhe nuk jenë të të pru rezultate. Kështu që do të mi shty që ato me shku kunde që ato në emocioneve, që ato njështë një ditë e para, ma sa ne i fillon mu kryu shprehia. Njështë një ditë sakrificë dhe më pas po, mësohesh. Po. Nuk ka fundi për njështë një ditë, mirë po që kjo është baza e këtyne masane e ki shumë alet edhe dikur ka me tin shef edhe ki me dosht. Mësot, është proces i cili mësot. Dhe më thonë, kur të kalohet që ajo barjera 21 ditve, kriot shprehia, atër shumë alet e ki me thonë, është një që pa e gjesi me gjatë që do të mu kry, do të me ra me flajt, do të me ra me flajt, do të me hongër buk, do të me hongër buk. Vjen koha për gjim, do të me shku në gjim. Edhe gjithashtu ja vlen të përmendim që kush don të gjej artikuj falas, këshilla falas, mundem ja bo like faqes transformo.com Facebook, mundem e na qu mesazh aty,
Na postojmë non-stop për mbajtje të re, kemi a fillu edhe me video të reja, edhe artikuj që do ditë postojnë në Facebookun tanë, ku mundin i me mësu, me lezu, mu motivu, mu informu rreth fitnessit edhe sportit edhe shëndetit në përgjithsi. Edhe fakti kryesor që njerëzit që janë shumë të nëzonum, mu marrë me fitnessor se nëse ne anisti, pas një mui kemi pas 3 herë energji ma shumë, se që e kinë këtë moment. Do me thonë kemi mu konë 3 herë ma produktiv, mi kry punë tua, se sa, do me thonë, personat cilët nuk marrën me fitness. Kjo është shumë e preferume të biznesmenat të njerëzit që janë shumë stresum, pasi që edhe e liron stresin, ki 3 herë ma shumë energji, edhe arrin suksese shumë ma të mdoja, se sa nëse nuk merresh me ndonjë aktivitet fizik ose me fitness. Unë ju falenderoj shumë që erdhët, Leonard Artor. Faleminderit. Kam përshtypjen që do të shihemi përsëri. Faleminderit. Po them kështu sepse shikues të nderuar, nëse vizitoni faqen transformohu.com, edhe njerëzit si puna ime që janë bukur shumë kategori kundër ushtrimeve në fitness, do të ndrojnë mendje.